Kujdes se pasunia është një tundim i madh. Nuk keni nevojë më u përmend. Sa të rit fatkesisht i kena ne për buzë, për shkak se dëshirojnë me dal nga borxhet e tyre dhe dëshirojnë me u gdhi, me u zgju një ditë të pasur. Të gjitha këto vrasje që ndodhin në qytetin ton, ku kanë të bazën zanafillën e tyre? Tek borxhet, tek kamata, tek droga. A shef, ku qënë të unimi pares? Do të përplasësh një ditë për shkak të sajnë, sepse është një zot i rreshë. Është si me thonë, jetu në një terren të minum. Nështë atë shkonë marë, ecë deri një farë piket, por zorë se do të kalosh në bregun tjetër. Sepse ato cilit i kanë vendosë këto mina, janë disi ma dinak, se sa ato të cilit dojnë me kalu, mi i vdekjen dhe menojnë se do të dalin të gjallë. Na e kena fjallën e pështimit, fjallën e shelbimit, nuk e di a lexojmë, nuk e di a ushqim shpirtin tonë me te. Krishti është i tashive të kjo fjallë, mund të zbulosh fjallë të jetës të kësa jetë e të jetës vërtet. Lexoje, shqyrtoje shpirtin në rgjigjen tane për balë urtis dritës që ajo sjellë. Zbruje vetë vetin në nurtin e saj. Për ndryshe, do të birremi për sene, jo për çështje mallore jetesh. Nuk ka, thot Krishti, as në ringjallje nuk do të besojnë, që ose s'ken kuptu me besu në urtin e fjales e Zotit. Pra ne ju këshiloj shumë një këtë krishtan dashtë. Nëse me një dishë kjo oren, i dile kur i deritohi kisht, ju lutem. Du me shku me një gjuhë dhe jirë fjallin e Zotit. Gjose se mërvesh sepse nga njëherë në është e ju nga trojnë ma shumë se sa, sepse ja fletë shumë, të lutëm, këtheu të shpia, kërkoj e këtë pjesë, ke mundësit, është edhe në internet, të sitet e nërishme, është fjalla, e përdiqme, meditoje, si dhe në përmendë.